ishte i tregtar. Edhe e kishte po zoti mbar aty, po nuk u shqute për ndaj njerëz që kishte bërë ndaj mrekulli, edhe në gjë të madhe me ato lek. Edhe vishin njerëzit merrshin borxh. Edhe ky i jepte. Thotë kur i bjen ti, thotë ai për 3 muaj. E sigurt edhe i kthej. Vinte tjetri kërkonte borxh. I jepte borxh, thotë kur vjen ti, mbas 6 muajsh. Edhe kështu vazhdonte. Kur i vishin ato mbas 3 muajsh, i thoshin atij se s'kishin as shanse me ta ku këtë se ky ishte shumë i pasur. I thoshin atyre sekretarëve, menaxherëve, i thoshin thuaj herë se do ashta na shtyr dhe i 3 muajsh se ngushtë kemi qenë. Kështu i thoshin. Edhe ky siç ishte aty, vishin ato i thoshin, "Po shliti ka 10 lekët po, apo ja shtyr pak? Po ja shtyr 3 muajsh, 6 muajsh se ngushtë kanë qenë." Thot ai, "Shtyr janë." Kaloja edhe 3 muaj. Profeti alayhis salam tregon këtë, na di sa. Ta kaloja. Shtyrja edhe 3 muaj. Ati 6 muaj, shtyrë edhe 6 muaj. Edhe për shtit i leçonte duke ja shtyr borxhin. E subhanallahu alazim për atë që jep sadaka, jep që s'don më po borxhin. Do e merrte prapë po e shtyrte në kohë. E subhanallahu alazim për atë që jep sadaka. E subhanallahu alazim për atë që jep zekat. Se sa bekohet nga i madhi Zot, i qofshim atij fal. Lezër dhe motra ndëruar, ju begatoft i madhi Zot. Ky njeri vdish si do vdesim gjithë. Dhe do të profeti alayhis salam del përpara sundusit suprem të universit në gjykimin e madh. I thot Zoti gjithësisë engjëve, "Ha, ky person është mira ka ka." Thonë i madhi Zot, "Shumë mira nuk po gjej." "A çfarë ka pas veçori robi im?" Tani madhi Zot ka qenë tolerant me borxhin, ja shtyrte atyre afatet. Me subhanallahu al-adhim, për nga Zoti që kemi. Tha, "A ky ka qenë tolerant me njerëzit e mi?" I thënë, "Po, ka qenë shumë tolerant." "E, ju dëshmoni," tha, "se më tolerant se unë nuk ka." Thot i madhi Zot, i thot engjëve, "Atëherë mësojini mirë, se nëse ky ka qenë tolerant me njerëzit, e më tolerant se mua, edhe më të mëshirshëm se mua nuk ka. Ky i ka toleru, dhe unë përja toleroj gjinafet që ka bo, futeni në gjemet." E i madhi Zot, për këte, nuk është se kishtin e gjithka tjerë zakonshme nga vepra. Shikojni pra, që limja asaj që pëtrajtojmë sot është që mos nguro, dhe mos nëmvleco, dhe fuqizo elementet e forta që ketë mirësis, të japësh atyre revansh, se ndërshta i madhi Zot në përmjet tyre do të fali kusuret, dhe do të fusin gjenjetin e përjetëshem që ka kriju i madhi Zot për njerëzit e ti.